Habib Rexha do të qëndrojë në burg. Ky është vendimi i seancës gjyqësore të zhvilluar ditën e sotme, e cila ka zgjatur rreth 45 minuta dhe është zhvilluar pa praninë e mediave. Megjithëse autori i vrasjes së ndodhur në Kavaj ka shfaqur pendesë përpara trupit gjykues, organi akuzës ka pretenduar se kjo vrasje është kryer për motive gjakmarrjeje. Habib Rexha akuzohet për vrasjen e Arjan Gosës, ngjarje ndodhur disa ditë më parë në Kavaj. Seansa u zhvillua këtë të shtunë me dyert të mbyllura dhe pa masa të shtuara sigurie. Në dyert e gjykatës kanë qenë familjarët e Habib Rexhës, të cilët janë larguar me njëherë pas fillimit të seancës. Ndërkohë, Habib Rexha ka shfaqur pendesë për vrasjen e kryer, por ka pohuar se ngjarja ka ndodhur si pasojë e kërcënimeve të Arjan Gosës, i cili pas kthimit nga Italia kishte thënë se do t'i zhdukte si familje. Pas krimit, Rexha u vedorzua në polici 2 ditë pasi kreu vrasjen. Për para trupi gjykues doli dhe shoku i tij Ervis Kurti, i cili akuzohet për mos kallëzim krimi. Ndaj tij gjykata vendosi masën e sigurimit personal arrest në shtëpi.